Përshëndetje për gjithë, për ata që nuk më njohin, unë jam Krishtin Gashi, jam redaktor menaxhues i Kallzo.comit dhe jam autor i emisionit Drejtësia në Kosovë. Sot kam nderin me e moderu një panel ku kemi me diskutu për mënyrën se çish duhet një qas publiku mediave sociale, sidomos në rastet kur është brenda gjykatorës, edhe çish mundet mediat sociale në përdor për me rrit efikasitetin edhe për me rrit besueshmërinë e sistemit gjyqësor në Kosovë. Për më njoftu të gjithëve, ky debat është në mesin e 21 debateve të cilat kanë mu organizu me ndimin e programit të USAID-it për mbështetje të drejtësisë në gjykatën themelore të Prishtinës dhe në gjykatën themelore të Gjilanit. Pjesë e këtyre debateve do të jenë kryesisht studentët e fakulteteve juridike të këtyre dy qyteteve. Presim pyetje, presim sugjerime prej studentëve gjatë këtij debati. Për më njoftu të gjithëve, jemi drejt për drejt në Facebookun e Kallzo.comit edhe në Facebookun e gjykatës themelore të Gjilanit. Me ju njoftu të gjithëve, sistemi i drejtësisë para disa javësh ka marrë vendim që me pas një prezencë më të shtume në rrjetet sociale, përfshirë hapjen e gjitha faqeve të Facebookut në gjitha gjykatat e Kosovës, dhe faqes e Facebookut për Gjykatën Supreme, dhe faqes e Facebookut për Këshillin Gjyqësor të Kosovës. Është e rëndësishme për student që mu bën ndjekës të këtyre faqeve, në mënyrë që me u marrë informacionet më të fundit çka është ndodhur në sistemin e drejtësisë. Në këto faqe mas ne mundi me pas edhe shumë informacione të cilat për juve si student, po qoftë edhe për publikun, janë shumë të dobishme. Po duam ju njoftu shkurtimisht, në këto web faqe mundi me marrë gjithsesi lajmet e fundit se çka është u gjykuar gjykata dhe kush janë personat që mëve që në shpallë të fajshëm ose proceset më të rëndësishme gjyqësore, ka orar të gjykimeve, që publikohet aty dhe shumë i rëndësishëm për studentët me e kuptu se çfarë lanë që janë në plan më gjyku në ditën e gjykatës, e po ashtu njoftime për çështje qoftë avancimit, qoftë konkurseve të cilat ndodhin në gjykatat apo në sistemin tonë drejtësisë. Para se me kalu në diskutimin tematik të temës, kisha dashur m'ia dhënë fjalën përgjegjësit të gjykatës, ushtruesit të detyrës së kryetarit të gjykatës themelore në Gjilan, zot Njafrim Shala, për me hap këtë diskutim. Pastaj vazhdojmë me pyetjet konkrete të cilat na kanë ardhur prej shpallës që kemi bë veç dje në Facebookun e Kallzo.comit dhe në Facebookun e gjykatës themelore të Gjilanit, por me pasu mas na edhe me pyetjet prej audiencës. Atëherë, faleminderit zoti Krishnek, ju përshëndes juve, stafin e juve. Në veçantë përshëndes studentët që janë prezent në këtë sallë. Për mua personalisht është nder dhe njëkohësisht kënaqësi që ka mundësi me bisedu me juve, me diskutu me juve për çështjet që veç i përmendi zoti Krishnek. Çfarë do pyetje që do të jeni të interesuar, do të jem i gatshëm të përgjigjem për çështjet që kanë të bëjnë me komunikimin e gjykatës me publikun e gjerë, për rrjetet sociale, për website-in dhe çështje tjera me rëndësi për juve. Faleminderit. Kishim dashur me nis diskutimin me zotin Sabit Shkodrën, është zyrtari përgjegjës për komunikim me publikun në mediat në gjykatën themelore të Gjilanit, edhe me na sqaru se çysh ai edhe çysh kjo gjykatë përdor mediat sociale për me mrri deri te publiku. Gjykata themelore e Gjilanit është njëra prej gjykatave të para që ka testu mediat sociale edhe kanë mrri një sukses bukur të mirë në promovimin e punës tyre të i përdor rrjetet sociale. Përshëndetje, unë jam Sabit Shkodra, të gjitha përshëndetje, gjykatën e informim. Faqen e gjykatës në Facebook apo fanpage siç e quajnë në YouTube e mirëmbajone. Në prill të vitit kaluar është hapur kjo faqe, deri tash dikon 1500 like i ka marrë. Edhe ky trend po vazhdon të rrit vazhdimisht. Jemi duke planifikuar tash me rritin në Birn që të hapim një llogari në Twitter, vetëm për arsye që me qenë sa më të hapur,
Në këtë faqen e gjykatës në Facebook janë publikuar me këtë komunikatat, njoftimet, konkurset dalin. Po ashtu mund të ketë një komunikim drejt për drejt me faqen e gjykatës edhe përmes qytetarëve, të cilët mund të shkruajnë atë në mesazh dhe mund t'i kthehet përgjigja brenda ditës. Gjithashtu mu i bë thirrje juve që ta bëni like të faqet për mu informu sa më shumë rreth gjykatës. Publikon gjithashtu orari gjykimit në këtë faqe dhe mund të përmes faqes Facebook me kaluar në faqet gjykatës ku janë edhe gjykimet e plotfuqishme që publikohen. Zë Shkodra, njëra për pyetjeve që na ka ardhur në Facebook është rregullat se qysh publiku guxon me usjell në rrjetet sociale kur është prezant në gjykatë. A mund më na sqaru pak se qysh shkon rregulli që dikush i cili vjen me monitoru ose me përcjell një seancë gjyqësore mundet me bëni fotografi ose një video incizim mbrana gjykatorës në proceset gjyqësore. Po ajo bën me kërkesë tek kryetari i trupit gjykues për fotografim apo video incizim. Është në diskrecionin e kryetarit i trupit gjykues të lejojë apo mos lejojë një fotografi të tillë. Tash duhet më u përmbajnë këtyre rregullat. Sa i përket pyetjes suaj, zotë Kreshnik, kjo është një pyetje shumë me rëndësi për studentët që janë prezent këtë sallë. Ne si gjykatë kena synim, objektivi jonë është me ngrit besueshmërinë e qytetarëve të komunës tonë në sistemin gjyqësor në përgjithësi dhe në gjykatën themelore në veçanti. Kemi konsideruar të rëndësishme që të zhvillohet një debat, një komunikim më i theksuar në mes të gjykatës dhe qytetarëve. Bota bashkohore tani është ka vepron përmes metodave të ndryshme dhe mënyrave të ndryshme, duke përdorur teknologji të ndryshme. Në këtë aspekt e thatë edhe ju që na jemi gjykata e parë që kemi filluar me apliku këtë mënyrën e komunikimit të drejt për drejt me publikun, sidomos me gjeneratën e re, përmes rrjeteve sociale. Kemi të hapur një faqe në llogarinë Facebook, nga se Facebook është konsideruar si një formë e rrjetit më prezente në gjykatën tonë, në Kosovë po mendoj. Kështu që komunikimi jonë do të jetë i vazhdueshëm me qytetarët. Qytetarët do të jenë të informuar në vazhdimsi për punën që bën gjykata, për vendimet që merr gjyqtari në rastin e caktuar, mandej për vizitat e ndryshme që bën gjykatën tonë që nuk janë të rralla. Mandej e thatë edhe jo për çdo konkurs që hapet në gjykatën tonë, ato publikohen në website edhe në faqen tonë, në rrjetin tonë, në llogarinë tonë në Facebook e tjerë. Se i përket pyetjes që parashut zotëri Elisabet, tani duhet të pa këtë parasysh këtë që thash më parë, Këshilli Gjyqësor i Kosovës në vitin 2016 ka miratuar një udhëzim me të cilin i ka përcaktuar disa rregulla se si duhet të sillen mediat dhe pjesëmarrësit të tjerë, në këtë rast pyetja ishte për juve dhe për studentët në një gjykatore. Deri para pak kohësh u parashtu si pyetje sa kanë të drejtë edhe studentët me bën ndonjë video incizim të shërtimeve gjyqësore apo ndonjë fotografi të ndonjë seance gjyqësore, edhe përgjigja është dhënë në këtë udhëzim, pra përveç mediave kanë të drejtë edhe studentët, edhe ju si student keni të drejtë me bë fotografi, me bë video incizime, audio incizime të seancave gjyqësore. Mirë, për natyrisht duhet që me ju nështru disa rregullave që i ka përcaktuar kjo rregullore e Këshillit Gjyqësor të Kosovës. Në radhë të parë, ju duhet që ta paralajmëroni incizmin, pra nuk lejohet që të merrni pjesë në një seancë gjyqësore dhe ta incizoni në mënyrë të fshehtë. Që kena patur rastin në praktikën tonë gjyqësore që është bërë incizimi në këtë mënyrë dhe çka nuk është në rregull. Pra nëse jeni të interesuar me incizuar një seancë gjyqësore, me fotografuar një seancë gjyqësore, me monitoruar një seancë gjyqësore me aparatin e juaj, për shembull telefonik, atëherë duhet që paraprakisht ta lajmëroni kryetarin e trupit gjykues që pra zotëri Elisabet. Përveç kësaj duhet që ju ta tregoni emrin tuaj, mbi emrin tuaj, mandej organizatën prej nga vini, për shembull prej fakultetit juridik të Universitetit Katëri Zeka, si dhe mjetin me çka ju duhet të doni ta incizoni, për shembull a keni aparata, a keni telefon apo a keni kamerë e tjerë. Mandej është në diskrecionin e kryetarit të trupit gjykues, përkatësisht të gjyqtarit të vetëm gjykues, të vendos mja vleju ose jo. Parimisht të gjitha seancat publike janë publike dhe natyrisht lejohet
injizimi dhe fotografimi i seancave gjyqësore. Me qëllim që për shkak se në disa raste mund të kenë edhe pasojë negative në këtë injizimi përkatësisht fotografimi, në këtë udhëzim është paraqit që ka mundësi që do të thotë në vendimin që kryetari i trupit gjykus ose gjyqtari vetëm gjykus e merr për m'ia leju juve me injizu ose me fotografu seancën, atëherë mund t'i paraqet edhe kufizime të caktuara. Për shembull, unë si gjyqtar në përvojën time kam pasur raste që ja kam leju për shembull ndonjë gazetari me injizu një seancë gjyqësore, a mund ka marrë vendim që palët e përfshira në atë kontekst mos me përfshin në kamerë, po vetëm kamerën me fokusu ka trupi gjykus ose ka prokurori ose ka mbrojtja, me qëllim që me mbrojt për shembull privatësinë e personave që janë të përfshirë në kontest. Por kjo është çështje e rrethonave të rastit dhe është kompetencë ekskluzive e kryetarit të trupit gjykus apo gjyqtarit e vetëm gjykus që të marrë vendim lidhur me këtë çështje. Pra esenca e pyetjes tuaj është se lejohet injizimi, lejohet fotografimi me mjete të ndryshme, por duhet që t'i nështrohet disa kritereve dhe rregullave që përmenda. Kisha dashur me hap debatin ata që nëse thyhen këto rregulla, nëse në publikimet tona, qoftë në rrjetet sociale, qoftë në media, e thyhen këto urdhër të gjykatës, cilat janë pasojat ligjore nëse thyhen vendimin edhe urdhrin që më ka dhënë kryetari i trupit gjykus. A mund me pas përgjegjësi edhe penale në rast se jemi sjell kundër urdhrit që me ka lëshu gjykatës edhe kemi publiku qoftë fotografi, qoftë i kemi shkel ato udhëzime që i ka dhënë kryetari i trupit gjykus në këtë rast. Pyetja është për mua. Po. Tash kjo varet. Na parimisht të gjitha seancat e thash edhe më parë, duke u bazuar në Kushtetutën e Republikës së Kosovës dhe në legjislacionin tjetër aktual në Kosovë, të gjitha seancat gjyqësore janë seanca publike. Edhe në ato mund të marrin pjesë të gjithë qytetarët që kanë arritur moshën madhore. Si rezultati i kësaj, parimisht do duhet që të gjitha seancat të lejojë injizimi. Mirë po, nëse një seancë do thotë është jo publike, atëherë parimisht nuk do duhet të lejojë as injizimi as fotografimi. Nëse edhe përkundër kësaj, për shembull një pjesëmarrës që është i përfshirë në një rast caktuar, e bën fotografimin në mënyrë të fshehtë, edhe përkundër faktit që trupi gjykus ose kryetari i trupit gjykus ka vendosur me qenë seancë jo publike, edhe atë informata dhe atë fotografia apo atë injizim e publikon në rrjetin social, atëherë kjo sipas kodit ton konsiderohet vepër penale dhe ndëshkohet me dënim me përqet. Nëse kisha. Ajo që është një nga dilemave që shumë njerëz, shumë qytetare kanë, është ajo që në rast se kemi publikime në rrjetet sociale të cilat nuk ndodhin prej gjykatës, po thjesht komentojmë, thjesht shkruajmë përmbajtje që mundet me pas gjuhë të urrejtjes, mundet me pas nxitje në kryerjen e veprave penale. A konsiderohet edhe kjo si një mundësi që dikush më ndjek penalisht ose me pas përgjegjësi edhe ndaj ligjit të shpifjes edhe thyrjes në rast se ka publiku gjëra të cilat nuk duhet në rrjetet sociale. Keni fjalën të nxitja në kryerjen e veprave të ndryshme penale, sigurisht. Natyrisht se po, veprat penale sigurisht këta kanë, po më duket që më të moshuar edhe kanë kryer vitin e dytë dhe drejtën penale, besoj që po. Edhe besoj që e dinta që veprat penale mund të kryhen në mënyra dhe forma të ndryshme, duke ndërmarrë veprime të ndryshme. Tani teknologjia bashkëkohore ka mundësuar që veprat penale të kryhen edhe përmes kompjuterit, të kryhen edhe përmes rrjeteve sociale, për shembull praktikën gjyqësore të shteteve të tjera, personat e caktuar janë shpallë fajtor për kryerjen e veprave penale edhe përmes rrjeteve sociale, përmes Facebookut, Twitterit, Snapchatit e kubedionëve. Për shembull ka mundësi që të nxit për shembull urrejtjen, të nxit kryerjen e akteve terroriste, mandej gjithashtu konsiderohet vepër penale edhe shpërndarja e materialeve të ndryshme pornografike ku janë të përfshirë fëmijët, edhe shumë gjëra tjera të ngjashme. Pra, ajo është çka është më rëndësishme tek sot është që edhe përmes rrjeteve sociale ka mundësi të kryhet vepra penale, madje edhe vepra shumë të rënda penale. Mirë, ka dashur me hap diskutimin me publikun edhe me pa nëse kemi pyetje për studentëve deri në këto që ka u thënë deri tash. Po.
Okej, a mund të më afroni mikrofonin? Përshëndetje për juve. Fillimisht ju falenderoj shumë për këto shpjegime që na dhash lidhur me publikimin e çështjeve që gjykohen në gjykat dhe pasojat e tyre. Mirë po dëgjova vetëm shkurtimisht masa që mirën në qoftë se publikohen, domethënë gjëra që nuk janë të lejueshme më publikue, vetëm thatë se është dënimi me burg. Mirë po kush kisha dashur për juve një specifikim pak më konkret se sa është dënimi me burg nëse publikohen gjëra që nuk janë të lejueshme. Faleminderit. Faleminderit shumë për pyetjen e parashtruar. Shikoni, unë e thash edhe më parë që parimisht të gjitha gjykimet janë gjykime publike. Çfarë do të thonë kjo? Kjo do të thotë që publiku i gjerë ka të drejtë të marrë pjesë në seanca gjyqësore dhe ta përcjell punën e gjykatës. Kjo është një parim kushtetues që është i paraphum jo vetëm në Kosovë, por edhe në shumë shtete evropiane demokratike. Tash, mirë po, nga ky parim ka përjashtime të caktuara. Për shembull me kushtetutë dhe me kodin tonë procedurës penale nuk lejohet publiciteti i seancave gjyqësore nëse bëhet fjalë për ndonjë rast ku janë të përfshirë të miturit si kryes të veprave penale ose ku të miturit janë të përfshirë si viktima të veprave të caktuara penale, mandej nuk mund të lejohet publiciteti i seancave gjyqësore kur kemi të bëjmë me vepra penale të natyrës seksuale, dhunimeve të ndryshme, të trafikimit me qenie njerëzore, mandej nuk lejohet gjithashtu publiciteti i seancave gjyqësore dhe në rastet kur kemi të bëjmë me dëshmitar të mbrojtur, dëshmitar bashkëpunues, në rastet kur dëshmitarët janë informatorë të policisë, edhe disa raste tjera që ndoshta nuk do më marr kohë. Tash, nëse ndodh kjo, nëse kryetari i trupit gjykues vendos mos ta lejë publikun në seanca të tilla, atëherë ka mundësi që sipas kodit ton penal të marr pjesë në publicitet i kufizuar. Edhe është detyrimi i gjyqtarit të vetëm gjykues dhe kryetarit të trupit gjykues që ti njoftoj publikun që marrin pjesë në rastet kur publiciteti i zgjeruar është i kufizuar që ato që ka dëgjojnë në seanca gjyqësore ta mbajnë fshehtësi edhe nuk guxojnë kur gjë me komuniku jashtë atij rrethi që ka marrë pjesë në seancë për ato që kanë parë, për ato që kanë dëgjuar gjatë rastit konkret. Në këtë aspekt, unë e thashë më parë, me qenë se në këto raste publiciteti nuk është i lejuar, me përjashtim të publicitetit të kufizuar, atëherë edhe nuk lejohet injizimi i seancave gjyqësore, as nuk lejohet as fotografimi i seancave gjyqësore. Kështu që nëse ndodh një gjë e tillë, nëse dikush nga pjesëmarrësit e bën fotografimin e ndonjë prej pjesëmarrësve të tjerë apo prej fotografimin e trupit gjykues, atëherë edhe nëse këtë fotografia apo injizim e publikon, kjo konsiderohet si vepër penale sipas kodit ton penal të Kosovës, edhe një gjë e tillë është paraportur dhe në shumicën e vendeve të regjionit. Pra, detyrimi i personit të caktuar është që me mbajtë fshehtësi ato që ka parë dhe ndëgjuar gjatë seancës së caktuar. Po do më ndërlidh me pyetjen edhe me shtu edhe një element tjetër të cilën e kemi jashtë kodit penal dhe jashtë kodit të procedurës penale. Si menaxher të rrjeteve sociale, si përdorues të tyre, ne jemi përgjegjës edhe për gjithë ato që na i publikojmë në rrjetet sociale. Ekzistojnë dy fusha të legjislacionit të cilat i adresohen asaj që na e quajmë një kontroll të asaj se çka publikohet në rrjetet sociale. Pjesa që në foli gjyqtari në domenën e veprave penale të cilat mujnë me i kry në rrjetet sociale, po çka është shumë e rëndësishme është që na në rrjetet sociale mujnë me kry edhe me shkel ligjin e shpifjes dhe fyrjes, i cili nuk ka konsekuenca penale, po ka konsekuenca civile, edhe mundemi me qenë shumë shpesh objekt ose subjekt i padive për shkeljen e këtij ligji. Çka po do të them me këtë është se duhemi me u kujdes gjithmonë që ato që e shkruajmë në rrjetet sociale me qenë vërtet edhe mos me përmbajt elementet fyrjes ndaj askujt, qoftë ndaj ndaj grupi, qoftë ndaj individi ose ndaj institucioneve të rendit ose institucioneve të rendit kushtetues. Po e them këto se shumë pak njerëz besojnë që një padi në gjykatë mundet me u ngrit për ato çfarë është shkruar në Facebook ose për një koment që ne kemi ngrit në Facebook. Nëse kemi vendosur me shpif për dikon në Facebook, atëherë ta dimë që është e njëjta përgjegjësi
sikur me publiku në media, sikur me dalë me e thonë në ambient të hapun, për shkak se konsiderohet si hapësinë e cila ju dedikohet shumë e shumë njerëz. Madje mundemi me qenë edhe subjekt i padive në vendet e tjera, të cilat kanë legjislacion më të fuqishëm. Për shembull, Anglia ka një legjislacion shumë fort ndaj ligjit në ligjin për shpifje. Edhe në rast se ju keni publikuar diçka, edhe një mik i juj e ka pa qatë në Angli, atëherë vlerësohet që ju keni kry edhe veprën e shpifjes në shtetin tjetër. Krejt çka i vjen atij që ju bën padi në legjislacionin anglez është me vërtetu që një njeri e ka pa qatë status brenda territorit anglez. Kështu që duhemi me pas kujdes, bukur të mirë në ato se çka shkruajmë në Facebook dhe çka shkruajmë në rrjetet sociale. Posë mësi që të diçka në pyetjen që parashtroi studentja, e që në të harrova me përgjithë se në pjesën e posaçme të kodit penal të Kosovës është paraposi vepre penale 1400, është shkelja e fshehësisë së procedurës, edhe për këtë vepre penale janë parapo disa forma të saj dhe disa dënime. Për shembull, për forma më të rëndë është parapo dënimi me burgim deri në 5 vite. Nëse zbulon një informat që është shpallur fshehësisë zyrtare me vendim të gjykatës. Po dënimi është deri në 5 vite sipas paragrafi 3 të 1400 të Kodit Penal të Republikës Kosovës. Kemi pyetje tjetër? Vetëm prezantohesh vend. Përshëndetje, jam Taulan Maliqi, student i vitit 3 të Fakultetit Juridik Katri Zeka. Pyetja ime është sa janë shpesh këto raste, edhe çka nëse një individ mungesë të informimit, do me thonë i shkel këto rregulla që i përmende këtu në procedurë. Faleminderit për pyetjen. Ja thash që edhe më parë që është detyrimi i gjyqtarit të vetëm gjykues ose kryetarit të trupit gjykues që mi paralajmëru personat e pranishëm në seancat ku nuk lejohet publiciteti që ato që kanë dëgjojnë, ato që ka shohin, mos me publiku. Pra është detyrimi paralajmëru edhe ky paralajmërim duhet të shënohet në proces verbal të shqyrtimit gjyqësor. Pra ata vjen në dieni. Se sa janë të shpeshta, nuk kemi patur raste të tilla me sa kam njohuri në gjykatën tonë ku ndonjë person është akuzuar apo është shpall fajtor për vepra të tilla penale. Fatmirësisht kemi patur. Po du është me shtu me nda eksperiencën që na si ekip na ka ra raste me monitoru seanca gjyqësore ku njerëzit janë të akuzuar për vepra penale të cilat i kanë kryer nëpërmjet rrjeteve sociale. Kemi raste të nxitjes së terrorizmit, kemi raste të kërcënimeve të cilat janë kryer nëpërmjet mediave sociale, edhe njerëzit thjesht kanë ardhur me idenë që nuk e kanë ditë që mund nuk përballë nëse dikujt ja kanë bënë kërcënim në rrjetin social, qoftë në koment, qoftë të postu diçka. Po kjo nuk do me thonë që nuk jemi përgjegjës. E dim gjithë që ligjin nuk na jep amnisti nëse na nuk e njohim. Jemi të obliguar me ditë ligjin, i ditë normat, ndoshta nganjëherë nuk i dim mirë, po gjykata e ka parem që e vlerëson që secili njeri duhet me ditë ato çka është shkruar në legjislacion. Po. Përshëndetje, unë jam Deran Sopi, student vitit 3 të Fakultetit Juridik. Gjatë kur shqiptohet do thotë masa arresti shtëpiak, ka pas raste kur cekët do të thonë limitimi i kohës Facebook, pasi që e di edhe personalisht që personat që janë arrest shtëpiak gjatë asaj kohe, ata bojnë postime ndryshme si për trupin gjykues, si për policinë, si për do thotë nxisin urrejtje pak nacinë veta, do thotë këto i shprehin përmes Facebookut. Por dhe sa ndodhën në arrest shtëpiak. Faleminderit shumë për pyetjen. Tash po kalojna me një domen tjetër që ka të bëjë me njëra prej masave që mund të shqiptoj gjykata ndaj të panderëve për me siguru prezencën e tyre në procedurë penale dhe për me pengu rikryerjen e veprave penale është edhe arresti shtëpiak që përmendet ju, që është para pa për herë të parë me kodin e procedurës penale që ka infuqime me vitin 2004. Gjykat me kodin e procedurës penale është para pa që me rastin e shqiptimit të kësaj mase, me rastin e caktimit të kësaj mase, atër personi nuk duhet me qëndru në shtëpinë e vetë dhe nuk ka të drejtë që me u largu prej shtëpisë e vetë.
Gjithashtu ka dëshpërafo dhe mundësia që, jo vetëm mundësia, po do që personit që i caktohet kjo mos arresti shtëpiak, t'i ndalohet komunikimi me persona tjerë, jashtë shtëpisë vet, për ndryshe nuk do të kishte kur fare efekti mos arresti shtëpiak. As me parë personi ka të ndaluar rrëpsisht me komuniku me persona që janë të involvuar në rastin për të cilin ai është në arrest shtëpiak. Kemi pyetje të tjera? Po. Përshëndetje, jam Adetina Jeti, studente e vitit të dytë, Fakultetit Juridik. A mendoni se në planin e mediave në për seanca gjyqësore mund të paraqitet interpretimi i seancës gjyqësore dhe në këtë rast na paraqitet rrezikshmëria se qytetarit mund të marrin informata të gabuara dhe të humben, domethënë besimin tek trupi gjyqësor. Para se me dalë të kjo pyetje, kisha dashur edhe një përgjigje dhe një pyetjes që parashtoi më herët zotëri Sopit. Nëse eventualisht ndodh një gjë të tillë që mos të respektohet vendimi gjyqësor, atëherë në kodin e procedurës penale është para pa mundësia që miu revoku arresti shtëpiak dhe miu caktu masa e paraburgimit. Ta kish parasysh këto. Lidhur me këtë detyrim njoftohet personi pa nder me rastin e caktimit të arrestit shtëpiak dhe në gjë të tillë cekët në dispozitivin e aktvendimit. Sa i përket pyetjes suaj, unë përkundrazi mendoj që prezenca e mediave në gjykatore përkundrazi e rrit imazhin e sistemit gjyqësor, e rrit besueshmërinë e qytetarëve në sistemin gjyqësor, nga se përmes mediave transmetohet puna që bëhet në gjykata. Është detyrimi i mediave që e tha ato edhe më parë zotëri Kreshnik që domethënë seancat gjyqësore të pastrojnë në mënyrë objektive, në mënyrë të drejtë, pa anime nga asnjëra palë, edhe një gjë të tillë nëse ndodh atëherë gjithçka kishte qenë rregull. Përkundrazi, pra prezenca e mediave, prezenca e publikut në seanca gjyqësore e rrit besueshmërinë e qytetarëve në punën e gjykatave në përgjithësi. Ajo që po du me shtu është që prezenca e mediave në institucionet të drejtësisë prej periudhë më shumë se ndoshta 500 vjetë më shumë është përdor për me qenë një rrugë i komunikimit midis gjyqësorit edhe publikut. Për shkak se është e pamundur me mbërri atë parimin kushtetues të publicitetit të seancave gjyqësore, nëse nuk janë mediat, nëse tash nuk janë edhe rrjetet sociale. Qysh mundën njerëz me kuptu të zonë në qytetin e Gjilanit, që për një krim të cilin ata e kanë pa se kanë qenë dëshmitar, ose kanë dëgju për ta, kryerësit janë dënuar dhe kanë shku në vujtje dënimit, nëse nuk janë mediat dhe nëse nuk janë rrjetet sociale. Nuk mundet krejt qyteti me ardhë në gjykatore edhe me përcjell se çka po ndodh në seancë. Kjo është pjesa e mirë që mediat e bojnë dhe cila i shërben interesit të publikut. Ajo që është shumë e rëndësishme, po e kuptoj shqetësimin e juaj që nëse mediat devijojnë, nëse mediat shkruajnë në ato që nuk është sa në seancë gjyqësore, atëherë është detyrë e palëve, detyrë e gjykatës në rast se ka qenë shpifja ndaj trupit gjykues, me inicu procedura ndaj këtyre mediave të cilat mujnë me keq informu publikun ose me vënë nga lajthitje. Po du me ritekstu edhe një herë që mediat për secilën shkronjë, për secilën fjali të cilën ata e paraqesin në publik, janë përgjegjës, edhe mundën me qenë subjekti padive, qoftë për ligjin për fyrjen, qoftë për ligjin për shpifjen. Kjo nuk kupton që në raste edhe gjykata e ka vrejt që dikush ka bo padi, ka shpif dhe ka dëmtuar reputacionin e gjykatës, vetë gjykata si institucion mundet me ushtru padi ndaj medias, mundet fillimisht me inicu padi në këshillat dhe të rregullues të mediave e pastaj edhe drejt në gjykatë. Ajo që është dallon është që në rast se institucionet e kanë bërë padin, atëherë mediat nuk janë të obliguar me bërë kompenzim material, po bëjnë vetëm kërkim falje dhe sharime më të tjeshme. A kemi pyetje të tjera? Po? Vitit 3 juridik, Kadri Zega, dashta me ditë teksove dhe më herët se ka pas raste kur është shkel kjo rregull e publikimit të një seance
fshetësisë, do me thonë, a ka ndodhur që në një rast saktum është dënuar ndonjë person edhe sa ka ndikuar se sa i ka dhënë mësim publikut për publikimin e asaj fshetësia? Ai shqiptimi i dënimit. Faleminderit, ndoshta nuk mujta me sqaru shumë më detajisht këtë çështje. Thash edhe më parë na që kemi pasur raste kur është publiku një fotografi e trupit gjykus pa lene trupit gjykus, pa vendimin para praktik trupit gjykus. Për i theksoj edhe një herë që ju si studentë dhe në përgjithësi mediat dhe qytetarët keni të drejtë me regjistru shqyrtimin gjyqësor në mënyra të ndryshme, qoftë me fotografi, qoftë me video, qoftë me audio indizim. Po ju duhet me paraprakisht me marrë një vendim nga ana e kryetarit të trupit gjykus ose gjyqtarit të vetëm gjykus. Ato raste që i përmenda më parë janë të tilla që seanca ka qenë publike, mirë po personat që kanë qenë të pranishëm në sallën e gjykatës kanë bërë ngjizimin në mënyrë të fshehtë, dhe natyrisht ndaj tyre procedura është iniciuar, por nuk e di se ku ka mbet. Për shembull, na kemi pasur një rast këtu në gjykatën e Gjilanit, se unë kam qenë të kryetari i trupit gjykus, ku personat kanë ardhur me jakne speciale që i përdorin agjentë huaj, edhe prej atyre jakneve kanë bërë tërë ngjizimin e rrjedhës së seancës gjyqësore. Dhe një gjë e tillë është zbuluar dhe natyrisht ajo jakne ka sekuestruar personin dhe ndaj tij është iniciuar procedurë penale. Pra, unë thash edhe më parë që këtu kemi të bëjmë me rastet kur seanca është publike, por njëri nga pjesëmarrësit në anën e publikut e ka bërë fotografimin e trupit gjykus pa vendimin paraprak të kryetarit të trupit gjykus. Kemi pyetje të tjera? Po? Është mikrofonin dhe presh. Përshëndetje, jam Ardenita Vokshi, studente e Universitetit Katrizë Kanxhilan. Desha që pyes ekzistojnë rrethana lehtësuese për persona të cilët kryejnë vepër penale nëpërmjet rrjeteve sociale, të cilët pohojnë se nuk kanë qenë në ndjeni që po kryejnë vepër penale. Shikoni, ju keni po besoj që keni kalu drejtën penale dhe për të konsideruar personin penalisht përgjegjës duhet që veprën me kry me faj, edhe konsiderohet që kryen veprën me faj personin nëse vepra është kry me dashje ose nga pakujdesia. Nëse konstatohet që personi se ka ditë që ajo vepër dhe nëse verifikohet një gjë e tillë me prova, atëherë as nuk ka përgjegjësi penale. E keni parasysh, kjo është diçka esenciale, është elementare për të drejtën penale. Nëse konstatohet që ajo ka ditur se ajo përbën vepër penale, sikur tash që shpjön njoftojnë ajo dhe ka kryer këtë vepër penale, atëra i ka përgjegjësi penale. Faktin sa mund të mirë të rrethon lehtësuese apo jo, kjo është çështje e rastit konkret, është pyetje që nuk mund të shpjellon përgjigje praktikisht. Faleminderit. Pyetje tjera? Komente? Përshëndetje, jam Lek Fuçaj. Atëherë e kisha pas dy pyetje, ndoshta edhe për pjesën e media edhe për pjesën e gjykatës. Kisha dashur me ditë në raste kur mediat raportojnë për shqyrtimin gjyqësor raste, kemi pasur që disa janë me iniciale, disa emri i akuzuar ose qoftë palës dëmtuar është ose me emrin mbi emrin plot ose me iniciale. Kisha dashur me ditë media ku e bën dallimin e kësaj pjese ku i nxjerr palët me iniciale dhe ku është emri mbi emrin plot. Gjithashtu kisha dashur me ditë për gjykatës, në veçantë për zyrës për informim, seancat të cilat janë të hapura. Komunikatat për media kryesisht në iniciale. Pse ndodh kjo? Edhe pse publikimi i gjykimeve bëhet me iniciale, kur e dim për shembull dënohet në emër të popullit, me iniciale populli të din komplet dënon. Është një farë logjike e gabuar. Faleminderit. Okej, edhe një pyetje, masajna përgjigje, në besojnë të trija pyetje. Pyetja jam është, jam Gjabinat Lepështica, pyetja jam është, e dim që ekziston, siç e përmendet edhe ju, një rregullore që e konkretizon si duhet të sillen media që zgjerohen seanca,
Po, mu po më intereson, duke po që teknologjia është avancu, a është e rregulluar ligjërisht fakti a lejohen mediat me transmetu drejt për drejt për seancave që ata i përcjellin? Shani për pyetjes në drejtën ku kërkoj sqarime nëse duhet më publiku emrat me iniciale ose duhet më publiku emrat e plot të palëve të cilat janë në procedurën penale. Ajo që është dhe që na si media e njekim është parimi kushtetues që seanca gjyqësore është publike edhe çdo gjë që thuhet në seancë i drejtohet publikut dhe publiku duhet me ditë ato deri në momentin kur gjykatësi ka nxjerrë një vendim tjetër dhe ka ndalu publiku me kuptu një informacion i cili është planë gjykatore. Këto po e thon për arsye se gjykatësi është përgjegjësi me ndalu diçka me dalë prej seancës së tij ose me leju që çdo gjë që cila është përmend në seancën gjyqësore me u publiku. Në fillim të çdo shqyrtimi gjyqësor, gjykatësi vendos për publicitetin e seancës edhe i vendos rregullat me të cilat shqyrtimi gjyqësor ka me u vazhdu. Gjykatësi ka të drejtë me vendos që emrat e dëshmitarëve, emrat e pandehurve mos me u publiku, ose mundet me vendosë që çdo gjë me qenë publike. Ka të drejtë që sekuencat të caktuara të cilat janë thënë brenda gjykimit mos me i leju me u publiku në publik. Kjo ndodh në rastet kur dikush kryen ose jep informacione të cilat nuk duhet me i ditë publiku. Në raste të tilla gjykatësi ka të drejtë me e shkput këtë pjesë edhe me i paralajmëru edhe publikun edhe media, që në rast se që kjo pjesë publikohet në media, atëherë ata munden me u marrë përgjegjës për veprimin e tyre. Kemi në Kosovë disa standarde të asaj se çysh publikohen emrat, e kemi standardin e gjykatës kushtetuese, i cili unë mendoj që është parimi kushtetues, që emrat e personave që janë në gjykime në gjykatën kushtetuese janë publik, përfshirë emrat e njerëzve që janë në procedura penale që kanë shkuar në gjykatën kushtetuese. Kemi edhe këtë rregullorën tjetër të Këshillit Gjyqësor, cila i atribuohet vendimeve të gjykatës, cila duhet me qenë anonime, e cila është ende e diskutueshme, mirë po, ajo që e vrejmë është që në komunikimet zyrtare, gjykatat janë të obligume me zbatuar rregullore. Nëse publikojnë atë që kem, do të mu anonimizu të dhënat edhe me qenë publike. Mirë po, pa pjesën e emrit të mbiemrit. Ajo që është faktike, është që pjesa tjetër e seancës gjyqësore zhvillohet me emra, me mbiemra, me gjitha të dhënat tjera të cilat i ka një person, qoftë i akuzuar, qoftë i paditën, qoftë dëshmitar, e të njëjtat mujnë me u publiku edhe në media. Sa i përket dy pyetjeve që i parashtruan zotënit, janë me vërtet shumë pyetje interesante, edhe që janë parashtuar edhe më herët. Po shkoj tek thave që zotri Kreshnik janë disa standarde edhe në Bashkimin Evropian, disa shtete i publikojnë vendime gjyqësore me iniciale, por tani së fundi saktësisht nuk e di cili shtet Estonia, nëse të gaboj, apo Lituania, e kanë patur një dilemë të tillë se ka qenë një konflikt edhe ka përfunduar gjykata kushtetuese edhe para disa ditësh, nëse nuk gaboj, gjykata kushtetuese edhe aty vani, mundi me hulumtu në internet, ka marrë vendim që definitivisht të gjitha rastet që kanë të bëjnë gjyqësore mu publiku me emër dhe mbiemër. Deri para pak kohësh, shumë shtete edhe tani aplikojnë që me i shënu vetëm inicialet, edhe kjo ka qenë disi për neve pak sa pa qartë, për shkak se kur dihet që seancat janë publike dhe aty mund të marrin pjesë të gjithë qytetarët, atë pse mos u publiku me emër dhe mbiemër. Mirë po sigurisht ata i thartë dhe ata që kanë hartu këto dispozita ligjore, ju nisër piparimit që mju respektu pak sa jeta private, jeta familjare, personave që janë të përfshirë në këto raste. Sa i përket edhe në kësaj gjykatës tonë, ne kemi filluar që jemi gjykata që kemi filluar me bë publikimin e vendimeve gjyqësore, edhe ju tani mund të hyni në website-in e gjykatës tonë dhe aty mund të shihni që ne vazhdimisht bëjmë publikimin e vendimeve gjyqësore.
ne sipas kësaj rregullore që u përmend më parë kemi për detyrë që brenda afatit prej 60 ditëve nga dita kur vendimi është bërë i formës së prerë me bo publikimin e këtyre vendimeve gjyqësore në website-in e gjykatës sonë dhe aty kanë të drejtë me pas shasje të gjithë qytetarët e Republikës sonë. U tha dhe më parë që duke ju përmbajtur kësaj rregullore, ne e kemi për detyrë me bo anonimizimin e emrave. Do të thotë do të emrat një fshi, ndonjë adresë dhe çështje tjera që janë shumë personale për pjesëmarrësit që janë të përfshirë në këto vendime gjyqësore. Tek çështja e komunikatave që po ndëlidhet me pyetjen e zëvendësit tonë, ne duke patur parasysh se personi ende nuk është shpall fajtor me vendim të formës së prerë, ne bojna publikimin që me iniciale për shkak se druhemi se mos rastësisht po e shkelim këtë parimin që është parimi i prezumimit të pafajësisë, i cili konsiston në atë që çdo person konsiderohet i pafajshëm derisa fajësia e tij të vërtetohet me aktgjykim të formës së prerë të gjykatës. Pra kemi këtu atë farë hezitimin, është vërtet në atë pyetjen që parashtru që kur t'i bojna ato komunikatat për media, i bojna me iniciale, pikërisht duke u përmbajtur këtij parimi, i cili parim është edhe kushtetues. Pyetja tjetër që parashtroi zotënio që ja harrova emrin, po më keq, është transmetimi i drejtpërdrejtë i seancave gjyqësore. Unë thashë përmenda edhe më parë që Këshilli Gjyqësor i Kosovës e ka miratuar në këtë udhëzimin administrativ që ka të bëjë me seancat, nxizimin e seancave gjyqësore dhe aty nuk është para pa mënyrë shprehimore se a ka të drejtë një media me bo transmetim të drejtpërdrejtë të seancave gjyqësore, mirë po as nuk është ndaluar një gjë e tillë. Andaj si rezultati i kësaj unë e konsideroj që nëse një seancë gjyqësore është në interes të qytetarëve, është në interes të publikut, atëherë nuk ish me pas kurfar pengese që ajo të transmetohet drejt për drejt në media. Ju kujtohet rastet e Tribunalit të Hagës që janë gjykuar disa persona për krimet e kryera në territorit e ish Jugosllavisë. Ato seanca janë mbajtur në mënyrë të drejt për drejt, pra transmetimi i tyre ka qenë drejt për drejt, marrja pyetje dëshmitarëve dhe provave tjera keni mujt ju me pa drejt për drejt përmes mediave, përmes televizioneve. Pra konsideroj që nëse një seancë gjyqësore është në interes të publikut se nuk cënohet siguria e përgjithshme, atë nuk ka ndonjë pengesë ligjore që ajo seancë të transmetohet drejt për drejt në mediat përkatëse, qofshin ato dhe rrjetet sociale. Statistika rreth aktgjykimeve të plotfuqishme. Ka një vit që kemi filluar me publiku aktgjykimet e plotfuqishme, deri tash në gjykatën themelore të Gjilani kemi publikuar dikon mbi 350 aktgjykime. Në degën e Kamenicës janë më pak, janë 12, në Atbitis 90 dhe në degën e Novobërdës janë 26. Ju të regoj për këta që ju mund me ju interesu juve për me shiku ato gjykime ka departamentit kriminalit të përgjithshëm, divizionit civil, gjitha. Faleminderit. Pyetje të tjera? Po shoh që nuk kemi pyetje të tjera, besoj që është një debat interesant me një temë cilën shumë prej studentëve nuk ju ka rënë me dëgju ose me e pa. Ajo që po du me ju inkuraju është këto debate kanë me vazhdu. Kemi me pas çdo muaj debate në gjykatën themelore të Gjilanit për 10 muaj të ardhshëm. Ju inkurajoj që me ardh, me ndjek Facebook-un e gjykatës themelore të Gjilanit dhe me pa edhe njoftimet edhe paralajmërimet për sesionet e tilla edhe debatet e tilla. Të e falenderu ustruesin e detyrës sekretarit të gjykatës, të e falenderu zëvendësin e gjykatës, ju falenderit edhe juve, edhe po e shpallim të mbyllum këtë sesion. Shihemi muajin tjetër, ju mirëpresëm ardh me pyetje dhe me komente të tjera rreth temave të tjera të cilat kemi me diskutu, po edhe për temën që sot e kemi diskutu, shfrytëzojeni mundësinë që në javë të ardhshme me shletu, me lexu, edhe me ardh edhe me pyetje tjera të cilat mund me qenë të paqarta ose dilema të cilat mundi mi pas gjatë studimit juaj. Faleminderit, Tonja.